Buxheti ka një fond rezervë të parashikuar për çështjet gjyqësore, megjithatë kjo është një çështje që është akoma në zhvillime sipër. Përmbaruesi privat ka fondet, por përmbaruesi privat nga ana tjetër po pret pretendimet që ka nga gjitha palët, dhe ndër pretendusit për këto fonde është edhe qeveria shqiptare. Po. Së pari, zoti ministër, kam përshtypjen që nuk besoj që e kishte si qëllim gënjenit, po ishte lapsus, besoj, bëhet fjalë për 2.7 miliard lek, jo 2.7 miliard euro. Se po të ishte 2.7 miliard euro për të shkuar për familjet në nevojë, ne këtu do ishim duke dërtokitur më fort se sa ju. Por bëhet fjalë për 2.7 miliard lek, jo euro. Besoj ishte lapsus, sepse nëse do ishte gënjeshtër, do ishte shumë e rëndë që të mashtrohet kuvendi. Së dyti, duhet ta thoni me zot lart, zoti ministër, se një nga qëllimet për cilat seancat plenare janë publike është që të kuptohemi nga qytetarët. Ne kemi përpara këtë vendim që ju e keni firmosur, pra projekt buxhetin 2025, dhe ju do duhet ta thoni me zot lart për pensionistët pa i ngatarruar me vitin 2024. Por për vitin 2025... Zoti Barri, ju i bët pyetje të tuaja të përgjigjni, mund të jetë një serim, tani. Po, vetëm pyetje, i rutan dhe përgjigjet ministri. Po, dhe gjykon publiku. Po, vetëm e mbarova. Ju, zot ministri, do duhet ja thoni pensionistëve me zot të lartë, që në këtë dokument, që deputetët e kuvendit të Shqipërisë kam për para, ka zero fonde të parashikuara për rritjen e pensioneve. Se prandaj e kemi seancën publike. Pastaj se ça do bëni, duke parë, duke vlerësuar performancën, ta shohim muin tjetër ai tepron nga rrugët Belës në lek, edhe t'ja japim pensionistëve. Me radhë to janë çështje që do i diskutojmë kur ju ta rishikoni. Ju lutem zoti Bardhi pa komente, ju lutem. Për momentin ktheu përgjigje ministri, tani nëse ka pyetje të tjera vetëm nga të tjerë. Kemi zero lek nga buxheti 2025-s për rritjen e pensioneve. Këtë do duhet ta them me zot lartë dhe ju, zoti ministër, duhet ta thoni sepse keni detyrimin të informoni qytetarët. Zonja Zhupa ka kërkuar fjalën. Ju lutem pyetje nëse ke...